Përshëndetje. Ky është Albani me disa nga kafshët e tij. E para është Maci. E dyta është Breshka. E treta është Zebra. I katërti është Qeni. E pesta është Rosa dhe i gjashti është Kërmili. Albani mbetet vetëm me tre kafshët e tij, Qenin, Rosën dhe Zebrën. Dhe thotë se kishte 6 kafshë, por tani ka 3. Dhe llogaritë si 6 minus 3 bëjnë 3. Pyet se ku janë 3 kafshët e tjera. Këtu kemi 3 mace. Minus 1 mace, ku në mbeten 2 mace. Këtu kemi një kërmil, një breshk, një rosë dhe një qenë. Minus një rosë dhe një qenë. Dhe është e barabart me një bretkos dhe një kërmil. Që do të thotë, 4 kafsh minus 2 kafsh besin vetëm 2 kafsh. Këtu kemi përsëri disa shembuj të ndryshë. 4 minus 2 është e barabart me 2. Në anën tjetër, kemi 4 tre këndësha plus 2 tre këndësha që është e barabart me 6 tre këndësha. Kemi edhe një shembull tjetër me 2 rreth minus 1 rreth që është e barabart me 1 rreth. Po ashtu, mund të numërojmë se sa kafsh janë në këtë foto? Atëherë t'ja fillojmë së bashku. Së pari kemi breshkën 1, zebrën 2, rosën 3, macën 4 dhe qenin 5. Të gjithë këtu në këtë foto janë 5 kafsh. Albani i gjenë të gjitha kafshët e tij. Ai ju përshëndet dhe shpresoj që keni kaluar bukur dhe jeni kënaqur me ne.